Pikturat e tij janë të papërsëritshme në teknik, në realizim. Janë aq të përsosura sa që gati të shfaqen si të gjalla nga sipërfaqja e lëmuar. Këto janë veprat e Endriol Vasilit, një artist i ri shumë i talentuar në fushën e pikturës, por që arti nuk e ka çuar ende jetën e tij në nivelin e punës që bën. Ai pikturon më së shumti në rrugë, në pamundësi për të pasur një studio e për më tepër, rruga është ekspozita e punëve të tij. Është pikërisht aty vendi ku të gjithë kalimtarët pa përjashtim tundohen për të kthyer kokën andej nga kavaletet ku Endri punon në heshtje portretin e radhës. Nga kalimtarët e rastit e deri tek artistët të mëdhenj, të gjithë janë admirues të punës së tij. Luftar Pajo është njëri prej tyre. Siç e keni dëgjuar atë shprehjen, rasti është mbreti i botës, edhe unë pata rastin një ditë që po shikoja një djalosh i cili kishte vënë kavaletën tek Bienalja, më troi një vëmendje dhe shkova atje. Më tha që jam nga Kuçova, kam ardhur si gjithë të tjerët që kërkojnë të nxjerrin bukën e gojës, kur i thon. Dhe më troi një vëmendje ky djalë sepse ishte i talentuar. Portretet gati i të gjalla janë magneti i parë që thith vështrimin e kalimtarve. Por çfarë të bën të ndalesh e të përfshihesh në këtë studio arti në natyrë, është shpirti i përulur i Endrit ndaj veprave të tij. Gazment Paja, aktori i njohur i spektaklit Portokalli, tregon. Endrin e kam njohur në rrugë. Kjo t'ingëllon jo mirë, po e kam njohur në rrugë. Endri është artist me plot kuptimin e fjalës. Është shumë original, është i durushëm, ka një komunikim shumë të ëmbël, është, si thuash, person i dur që mund të takosh në ditë dhe të marrësh një energji pozitive. Artemis Ajdini, fotograf në profesion, rrëfen se edhe ai e ka njohur piktorin e pedonales së Tiranës, duke kaluar krejt rastit andej. Prej atij momenti kur u dashurua me portretet e tij, fotografi u bë një prej porositësve të rregullt të punëve të Endrit, dhe tashmë dëshira për të bukurën i ka bërë edhe miq. Ndër tani s'kam parë asnjë person të domethënë brenda Shqipërisë të bëj diçka të tillë, është diçka komplet unike dhe kjo ka qenë ajo gjë që më ka bërë më shumë përshtypje domethënë kur e kam njohur fillim fare. Thjesht kaloja dhe shifja, çdo detaj ishte realizuar deri gjimia e flokut, ishte diçka e manishme. Endri ka gjithmonë një punë për të bërë. Edhe kur mungojnë porositë, ai nisë e ravizon portrete personazhesh të njohur. Kështu ai ka afruar shumë prej tyre e shumë të tjerë, nuk e din që pasurojnë galerinë e veprave të tij. Gazi po mëson që mes portreteve të piktorit ekziston edhe një punë për të. Kam bërë një portret me babaj, tek Endri, po për këtë nuk e dija, jam kurios, me të liruar pak nga punë, do kaloj të shof. Kështu pasuron rrethin e miqve të tij, të cilët janë të shumtë dhe shtohen për çdo ditë që piktori zbret në pedonale. Ditët më të trishta janë ato me motë të keqë, ku Endrit i duhet të mbytet në dhomën e apartamentit të tij, pas sytë e admiruesve përballë portretit të radhës.